Can I ask you something? Mund të të pyes diçka? Can I ask you something? Mund të të pyes diçka? Can you please repeat that? A mund ta përsërisni atë ju lutem? Can you please repeat that? A mund ta përsërisni atë ju lutem? What's your phone number? Cili është numri juaj I telefonit? What's your phone number? Cili është numri juaj I telefonit? You are going too fast. Ju jeni duke shkuar shumë shpejt. You are going too fast. Ju jeni duke shkuar shumë shpejt. What are you talking about? Për çfarë po flisni? What are you talking about? Për çfarë po flisni? It's none of your business. Nuk është puna jote. It's none of your business. Nuk është puna jote. Where did you learn English? Ku keni mësuar anglisht? Where did you learn English? Ku keni mësuar anglisht? Do you like English food? A ju pëlqen ushqimi anglez? Do you like English food? A ju pëlqen ushqimi anglez?